Pas gati 3 muajsh, KTTH-n u rihapen kopshtet dhe qerdhet në të gjithë vendin, institucionat e cilat ishin mbyllur për shkak të pandemisë. Prindërit së bashkëmit të Veçlit janë mirëpritur nga edukatorët që në hyre të kopshtit apo qerdhes me termometer. Edukatorët, të pajisura me maskë dhe doreza, u kontrollojnë temperaturën fëmijëve dhe më pas ata lejohen të futen brenda. Një mas tjetër pjesë e protokollit të sigurisë janë edhe vasketat me dezinfektant për këpucët e fëmijëve, të cilët më pas sistemohen nga edukatorët në grupin përkatës. Duke qenë se voglushët do ndajnë ambientet të përbashkëta, janë marrë masa që në një klasë mos të ketë më shumë se 15 fëmijë. Po ashtu, për të ruajtur distancën e fëmijëve nga njëri tjetri, në momentin që ata do të kenë orarin e gjumit, kopshtet dhe qerdhet aplikojnë metoden një krevat me fëmijë dhe një krevat bosh. Gjatë sehënës, të shumë ishin dhe prindërit e gjyshërit që kishin vendosur të mos t'i dërgonin të vegjlit në kopshte apo qerdhe, por të shfrytëzonin qëndrimin dhe lojrat në parqe. E mbajnë vetë, e mbajnë vetë. Nga njëra anë është edhe më sigurt që ta mbajnë në shtëpi këtë periudhë? Sigurt ta mbajnë vetë në shtëpi, sesa në kopshte apo në qerdhe. Prindrit punojnë, besoj. Prindrit janë punë. Gjyshi është për këtë punë. Frika se është virusi tash dhe kena frika virusi se mos edhe fëmijët infektohen, por edhe më mirë i vënë ende në shtëpi të mësuar në shtëpi. Megjithatë ajo çfarë është pozitive sot është edhe fakti që nëpër parqe lejohet të rrin tashmë. Lejohet, po tamam djali po kënaqë se ka qenë mbyllur karantinë tash 2 muaj e ndjevi shumë atë, ishte si presion i madh për të, tash është liruar, është luan kënaqet me sokët e shoqet. Me rregullat e reja, vetëm njëri nga prindërit lejohet ta dërgojë fëmijën në kopsht apo qerdhe, ndërsa gjyshërit e kanë të ndaluar. Unë kam mbetë, po nuk e çoj as në kopsht as në qerdhe. Arsyeja, kjo ka prindit në Greqi dhe që ta çosh në kopsht duhet të jetë jema dhe duhet të jetë në punë. Kështu që nuk na i pranojnë. Vetëm në territorin e Bashkisë Tiranë me 1 qershor u rihapen 35 qerdhe dhe 95 kopshte publike, institucionet e cilat do të shëndrojnë të hapura gjatë gjithë stinës së verës.